me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të Radio Televizionit Online, Drita e Kuranit. Edhe sot falëndrimet dhe lavdrimet tona ja dedikojmë Allahut të madhëruar, atij i cili është një dhe i vetëm. Përshëndetje dhe salavatet tona ja dërgojmë profetit Muhammed, familjes së tij të pastër, shokëve të zgjedhur dhe të gjithë pasuesve të rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndesë dhe juve me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë se njerëzit janë minerale të çmuara si ari dhe argjendi. Mbi bazën e kësaj thënieje, edukimi pastron dhe filtron të gjitha papastërtitë brenda njeriu dhe shfaq pjesën më të çmuar që ndodhet brenda tij. Edukimi është mjet orientimi dhe organizimi për njeriu. Sipas kësaj thënie të profetit të nderuar, sot do të flasim rreth temës edukimi i njeriu sipas Kuranit dhe traditës profetike. Ashtu siç dihet, Kurani i shenjtë është kushtetuta e jetës së njeriu. Këto vlera të mëdha dijesh burojnë nga programet e shumta edukimi dhe kulturore, të cilat kanë si qëllim lumturinë e shoqërisë njerëzore. Një nga metodat kuranore për edukimin e njeriu dhe shoqërive njerëzore është prezantimi me shembuj tipik pozitiv dhe negativ nga e kaluara. Njoha me shembuj të përshtatshëm pozitiv e drejton shoqërinë drejt mirësisë dhe përmirësimit dhe anasjelltas. Shembujt negativ tregojnë për degradimin dhe degenerimin e saj. Niveli i edukimit bazohet në nevojat më të ndjeshme dhe fillestare të njeriu, i cili gjatë gjithë jetës së tij ka nevojë për to. Njeriu është një krijesë me një qëllim të caktuar dhe ide të qarta, kështu që gjatë procesit të edukimit të drejtë ai orientohet drejt idealeve të tij dhe gjen rrugën e lumturisë së vet. Edukimi ka kuptimin orientimit, forcimit dhe aktivizimit të potencialeve të brendshme njerëzore në drejtimin e duhur. Me fjalë të tjera, njeriu ka potenciale të fshehura të cilat janë në gjendje pasive dhe pa aktivizimin e tyre nuk mund të arrijë dot lumturinë e dëshiruar. Profeti i nderuar i Islamit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë njerëzit apo njeriu janë minerale dhe të çmuara si ari dhe argjendi. Mbi bazën e kësaj thënie, siç kurse përmendëm në fillim, edukimi pastron dhe filtron të gjitha papastërtitë brenda njeriu dhe shfaq pjesën e çmuar që ndodhet brenda tij. Edukimi është mjet orientimi për organizimin e njeriu. Nëpërmjet edukimit, njeriu i papërpunuar shëndrohet në një njeri mendimtar, të emancipuar dhe të kulturuar. Nga pikpamja shoqërore, edukimi është një faktor shumë i rëndësishëm për bashkëjetesën dhe mirëkuptimin në shoqëri. Imam Muhammed Gazali, dietari i njohur islam, mendon se edukimi është baza kryesore dhe primare e harmonisë njerëzore dhe shprehet. Në qoftë se nuk do të ekzistonin mësuesit dhe dietarët, njerëzit ende do të jetonin me katër këmbë. Me fjalë të tjera, njerëzit nëpërmjet edukimit kanë evoluar nga kategoria e kafshëve në kategorinë shoqërore njerëzore. Nga pikpamja e fesë drejt islame, edukimi është me kuptimin e orientimit, perfeksionimit dhe korrigjimit shumë dimensional të njeriu. Roli, vlera dhe rëndësia e edukimit duken qartë, sikur të shikojmë ajetet e shumta ku tregojnë se mësuesi, dietari dhe edukuesi më i madh është vetë Zoti i Madhëruar. Zoti i Madhëruar në ajetin 3 deri te 5 të surës Alaq thot: Bismillahirrahmanirrahim. Leto se Zoti yt është më bujari, ai që mësoi njeriu të shkruaj me pend, i mësoi njeriu atë që nuk e dinte. Sipas ajeteve kuranore, Zoti është mësuesi, trajneri dhe edukuesi të gjitha krijesave qiellore dhe tokësore. Ai është drejtuesi, krijuesi, orientuesi dhe rregulluesi në gjithësi. Në këtë mënyrë, personi që ndodhet në pozicionin e edukuesit, ndikuar mbi këto që tham, i drejton ata drejt lumturisë dhe zgjon tek ata forcën për të mëkëmbur potencialet dhe forcat e brendshme njerëzore. Zoti është një mësues, edukues i madhërisëm, por profetët e shenjtë gjithashtu janë edukuesit dhe mësuesit më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm në zhvillimin, edukimin dhe emancipimin njerëzor.
Në surën Bekare, ajeti 129-151, Allahu i Madhëruar flet për edukimin dhe perfeksionin njerëzor si qëllimet kryesore të ardhjes së profetëve. Në këtë kontekst, perfeksioni, zhvillimi dhe edukimi njerëzor kanë qenë ftesat që profetët i kanë bërë njerëzimit. Ajeti 164 e surës Ali Imran na thotë se është e vërtet se Allahu u dha dhurat të madhe besimtareve, ku ndërmjet tyre dërgoi përfaqësues të atyre që lexojnë shpallit e tij, t'i pastroi ata, t'u mësoi Kur'anin dhe Sheriatin, edhe pse më parë ata ishin krejtësisht të humbur. Ekzistenca e shembujve dhe modeleve është tepër e rëndësishme në edukimin dhe orientimin e njerëzimit, sepse njerëzit gjithmonë janë në edukim e sipër dhe kanë si idhuj shok, miq, të njohur ose njerëz të veçantë, të cilët përpiqen të imitojnë. Njëri duke patur si modele di kjo, e zgjedh atë model dhe mundohet të zbatoj edukatën, moralin, karakterin dhe sjelljen e tij në jetën e vet. Islami pret që ndjekësit e tij të bëjnë shembuj dhe modele për të tjerët në shoqëri. Për këtë qëllim, karakteristikat e njeriu model për shoqërinë janë përshkruar në Kur'anin e Shenjtë në mënyrë që njerëzit të kuptojnë dhe të zhvillojnë këto virtyte brenda tyre. Në surën Hucurat, njerëzit më të mirë pranë Zotit janë ata që kanë arritur shkallën e devotshmërisë dhe virtyshmërisë dhe kanë hequr dorë nga veprimet e papëlqyeshme. Njerëzit modern dhe shembuj morali për shoqërinë luajnë një rol vendimtar në zhvillimin, organizimin dhe emancipimin e vetë shoqërisë. Sigurisht që në çdo periudhë zakonisht ka pasur të dërguar, të cilët padyshim kanë qenë shembuj absolut për njerëzimin. Dhe Kurani i Shenjtë shpesh me prezantimin e këtyre modeleve njerëzore të dashura dhe urdhëruara për shoqërisë, si dhe më krahasimin ndërmjet tyre, e shtun shoqërinë drejt zgjedhjeve të vetëdijshme për modelin e duhur. Modelet e duhura prezantojnë virtyte si drejtësia, pastërtia, durimi, madhështia, ndershmëria, mirësia, devotshmëria e tjerë. Po ashtu, personat dhunues, mburravec, mendjemëdhenj, satanik, tiran, despotik, mizor, të pafe, keqbërës, përçares e tjerë, prezantohen si modelet të orryuara në Kuranin e Shenjtë. Qëllimi i Kuranit të Shenjtë me prezantimin e modeleve të drejta për të ndjekur është çdo kush të dijë se cila është detyra e vet në jetë dhe çfarë duhet të bëjë për të realizuar atë. Kurani i pastër e prezanton profetin Muhammed si modelin më të mirë për të ndjekur në të gjitha dimensionet e jetës njerëzore. Po çojmë me kujdes në surën Ahzab, leti 21, kuptojmë këtë model të bukur ku Allahu i Madhëruar thotë në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm për atë që shpreson tek Allahu dhe dita e fundit dhe përmend shumë Allahun. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, është shembulli më i lartë njerëzor gjatë gjithë historisë njerëzore. Ai përpara se me fjalën e tij të bëjë ditë orientuese e njerëzve, në sjelljen e tij e tërhoqi njerëzimin drejt drejtësisë dhe të së vërtetës. Ky profet i nderuar nëpërmjet mësimeve praktike u tregoi njerëzve rrugën drejt lumturisë. Profeti i nderuar i Islamit gëzonte një popularitet shumë të madh në të gjithë botën dhe njihet si modeli i mëshirës, gëzimit dhe lumturisë. Ai është pasqyra e moralit për cilin do, ashtu si që shpesh thonte edhe vetë. Unë kam ardhur për të plotësuar, perfeksionuar dhe përfunduar moralin njerëzor. Lutim Zotin e Madhëruar të na bëjë vërtet të ndjekës të rrugës së profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, dhe të na bëjë të zbatueshëm atë që na urdhëron Kurani i Kërim për të mbritur tek më e mira, tek ajo për cilën fton Zoti, drejt njohjes së Zotit të Madhëruar. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju.